Tatimin mbi vlerën e shtuar, taksa që mat qarkullimin e mallrave dhe shërbimeve që konsumohen në vend ka shënuar një rënje të ndjeshme në 5 muajt e parë të këtij viti. Ky fakt është dëshmi që shqiptarët janë stepur në investim dhe në konsum. Duke referuar të dhënave, TVSH-ja ka pasur një rënje si në dogana ashtu dhe në tatime, duke bërë që mosrealizimi të arrijë në 4 miliard lek. Ekspertët vërejnë se konsumatori ka një hezitim për shpenzim të parave. Hyrja në import tregon një rrudhje pothuajse të konsumit të brendshëm, pra ka rënë totalisht kërkesa për blerje, qoftë edhe për investime, dhe nga ana tjetër ka një tendencë rëndëse e TVSH-së së brendshme tregon po të njëjtën gjë që ka një rënje të ndjeshme të konsumit brenda vendit. Dhe rënja e TVSH-s do të sjellë pasojë në rënjen e tatimit mbitar dot. Pra do të ketë pasojë negative më pas në buxhetin e shtetit. Sipas Papajanit, qasja e qeverisë për të nisur ndëshkime dhe kontrollet e rrepta ndaj biznesit nuk është rruga e duhur. Shkakun për situatën jo pozitive në mbledhjen e taksave, qeveria duhet ta kërkojë tek politikat e pabarabarta që aplikon në sektor të caktuar. Sipas ish kreut të tatimeve, një numër i vogël biznesesh në vend që trajtohen si taksa pagues janë kthyer në taksa përfitues, siç janë koncesionarët. Në rast se pjesa dërmuese e shpenzimeve të destinuar për investime nuk përkthehen në stimuj për masën e gjëra të biznese, pra nuk ka shpenzime për dorim të shpenzimeve në mënyrë konkurruese, por të centralizuar dhe të drejtuar tek një grup shumë i vogël përdorësisht, njerëzisht, të cilët rikthehen në taksa përfitues, pra pjesa më e madhe është taksa pagues dhe një pjesë shumë e vogël bëhet taksa përfitues. Kjo sjell atë që pjesa më e madhe do të jetë më pak miqësore me shtetin. Pra në rast se un kam 20 vjet në treg, kam CV-n tim të pasur, kam historikun tim si kompani dhe juve vinin për 2 vjet hynin në treg. Un përjashtohem nga çdo lloj përfitimi publik, pjesëmarrje në tender publik, un do të mbijetoj. Patjetër, dhe do gjej forma të tjera për të mbijetuar, për të përballuar kostën e padrejtë që më ngarkohet. Por ndonse kryeministri njoftoi aplikimin e një sistemi më të sofistikuar të luftës kundër informalitetit nëpërmjet fiskalizimit të faturave, Papajani thotë se ky projekt ka pikpyetje të forta lidhur me efektivitetin e tij. Derisa kërkohet që tërçohet një faturë online midis biznesit me njëri tjetrin, do të ketë module shtesë në pajisjet që ato kanë. Dhe në projekt nuk ka parashikuar absolutisht todhe modulesh, kam lexuar edhe termat e referencës tëra që i ka menaxhuar Hakshi, duke janë parashikuar këto module që ti përballoj ky kosto e këtij projekti. Buxheti i shtetit nuk ka zëra të tillë për të përballuar dhe këto do përballohen nga gjithë bizneset me njëri tjetrin. Patjetër që në fund vitit, duke se kanë hapa të shpejtë, duan të implementojnë që në anar vitit tjetër, bizneset do të përballen me një kosto shtesë. Një ditë më parë, kryeministri foli me tonet e ashpra ndaj administratës tatimore për shkak të rritjes së informalitetit, por lufta ndaj këtij fenomeni mbetet vetëm në aksione dhe fushata momentale dhe nuk ka një ekspertizë profesionale të reduktimit të tij.